Jemi sërish së bashku dhe do të flasim për atë për cilën thash që na tangon gjithve. Se cili nga ne është njohtuar me dashurin. Kemi folur për dashurin shpesh her diskutohet për të sepse është një prej ndjenjave më të bukura që mund përjetojmë dhe shpesh her ka njerëz që na thonë që pose përjetove dashurin ose su dashurove një herë në jetë nuk e jetuar siç duhet. Dhe prandaj ne do të flasim për një fazë të dashurisë ku nuk është aq e ëmbël, është zakonisht edhe trisht, por që e kalojmë, pak a shumë gjithë e kemi kaluar, do ta kalojmë ose do të jetë pjesë e jona ose të afërmve tan, kështu që të mësojmë se si ta përballojmë më lehtë dhe me më pak dhimbje. Së bashku me mua në një lidhje Skype është Ilirjeta Metushi, e cila është psikologe këshillimi. Përshëndetje zonja Ilirjeta. Përshëndetje. Për fillim ju falenderoj shumë për ftesën. Psikologe këshillimi, punoj në Fakultetin e Gjuhëve Huaja në Tiranë, Universitetin e Tiranës. Atëre, si fillim doja të thoja që tani më e dim të gjithë që marrëdhëniet me partnerin, marrëdhëniet me partneret, marrëdhëniet familjare, do të thënë në vetvete secili relacion dhe secila marrëdhënie është shumë e rëndësishme. Dhe në momentin që këto marrëdhënie krisen dhe kanë problematika të caktuara, pasojat dhe të themi që ngelen pas, për gjithë secilin prej nesh janë shumë shpesher janë edhe shumë të vështira. Atyre, specifikisht përsa i përket, nëse ne do të marim në konceptin, fjallën ndarje si koncept, është absolutisht një nga gjërat më afektive, përsa i përket pjesës emocionale, psikologjike të individve dhe përjedhoj me pasoja psikosomatike, pra fizike, është shumë e rëndësishme. Si fillim do doja të sqaroja pak pjesën se si individet duhet të angazhohen që kjo ndarje mos të ndodhë, le të themi që si ti më përmirësoj marrëdhëniet midis individëve. Në këtë rast marrëdhëniet relacionale, partner, partnere, bashor, bashorte e kështu me radhë. Atëherë, unë ju këshilloj të gjithëve që të kaloni kohë sa më cilësore me partnerin ose partneren. Të pak të një herë në javë të flisni për nevojat emocionale, personale, të uleni, të komunikoni, të jeni shumë të hapur me njëri tjetrin, gjë e cila do t'ju ndihmoj, që marrëdhëniat, si thua, mos të përdorim fjalën të përsose, sepse perfekt nuk ka dhe përsosmëri nuk ka, dhe jam shumë e bindur nëse gjithë secili prej nesh do komunikon dhe me partnerin e partneren, të pak të një herë në javë, do ishte, jeta do ishte shumë e bukur, shumë e thjeshtë dhe nuk do rëndonim veten tonë psikologjikisht për të imagjinuar ose presupozuar gjëra që nuk janë apo emocione që nuk janë. Vërtet, unë mendoj që kjo që po thoni që të komunikojmë, por që të komunikojmë në mënyrë direkte dhe sa më të hapur atë që ndjejmë shumë e rëndësishme. Por që ne do të flasim për atë pjesë ku më llogarisim që lidhja ka përfunduar fatkeqësisht ose fatmirësisht, sepse varësisht raportit që e kanë pasur dhe nga ky moment për ata të cilët kanë qenë të përfshirë emocionalisht, ndoshta kanë ndjera dashurinë e madhe që shpeshherë rëshojmë edhe nëpër filma dhe na duket sikur nuk mund të ekziston. Si ta përballojnë, sa zgjat kjo periudha e harresës, le të themi, unë po e them këtë me thojza sepse sa harrojmë dhe sa realisht nuk vazhdon të mbetet ai person në kujtimet tona. Okay, atëre, praktikisht lind pyeta si të përballemi me distancimin emocional nga një individ i caktuar, nga një person i caktuar. Është shumë e rëndësishme që njeriu këtë ndarje, po themi, dhe këtë situatë ta kalojë pra të japi kohë vetes tij, çka do të thotë, sepse çdo individ përpara se të lidhej dhe të relacionohej me dikë, apo të jetë bashkëshort apo bashkëshorte, apo nën, për para se njëri të marrë disa statuset saktuara, ne lindim normalisht, lindim vetëm, jemi individ të veçuar, të veçantë, dhe përjetoj kemi një jetë saktuar. Pra çdo njëri, në opinionin tim, në pikpamjen time, është një libër i cili është absolutisht shumë i bukur, në gjitha faqet e ngjyrat e ndryshme që kanë faqet e tij, por përsa e ke pjesës së ndarjes, duhet jemi koshient që jo të gjithë njerëzit të vinë jetën tonë për ndenjë përjetësisht. Ka disa njerëz që na japin mësim, ka disa njerëz që na bën të kuptojmë se çfarë karakteristikash dhe elementesh nuk duhet
të kemi në një relacion të ardhshëm ndoshta. Është shumë e rëndësishme që pas një ndarje njeriu të zhvilloj një hobi, një pasion personal, pse jo të kujdeset për lukën e tij, për lukën e saj. Është shumë e rëndësishme që të bëni një ushtrim që mua më pëlqen shumë fakt, është ushtrimi peshores, ku normalisht ti vë përball, okay, në imagjinatën tënde, në mendjen tënde, vë përball veten tënde dhe personin në fjalë, partnerin. Dhe është shumë e rëndësishme që të shikosh të gjitha anët pozitive të tua përball ndoshta anët pozitive apo jo pozitive të partnerit që ke pasur një relacion. Dhe çuditërisht pas një kohe të caktuar ju e kupton që ky person nuk ka qenë ai personi që ka idealizuar ndoshta. Pra ajo që unë këshilloj është të zhvilloj hobi, të bëni ushtrimin e peshores, të normalisht të japin prioritet vetes, familjarëve, shoqërisë, pse jo të dalin, të angazhohen dhe të integrohen në gjëra të reja. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne shpeshherë shohim kur njerëzit përjetojnë një ndarje, nëse sidomos nëse një marrëdhënie ka qenë e konsoliduar, e gjatë dhe vjen deri te ndarja, shohim që personat futen në punë. Do të thonë, ndoshta punojnë nga 24 orë i ditës, mundohen të punojnë 18 orë në mënyrë që të shmangen emocioneve dhe ndjenjave. Sa realisht kjo është efektive apo ne duhet të përballemi me atë që ndjejmë? Absolutisht është një numër konsiderueshëm i individëve të cilët zgjedhin këtë lloj terapie, po themi në thonjse, janë pasur nga situata, por ajo që ne duhet bëjmë është të përballemi dhe të si thua mos të neglizhojmë këtë emocion, sepse gjatë gjithë jetës, shoqë edhe në një ndarje, pavarësisht se sa e konsoliduar mund të qenë lidhja me partnerin apo partnerin, është shumë e rëndësishme që të përballemi, të ulemi, të diskutojmë me veten. Dhe emocionet nuk duhen fshehur, sepse unë mendoj se njerëzit më së shumti vuajnë nga dy gjëra. Atë shprehurit, më fal, më të shprehurit emocionet, mund të thuash se do të kas pa pushim, ai do ta bëj atë. Kush kanë vëllai të rrimë vetë nga vetë problem, pra duhet ta nëza duhet të të për marrë gjithë vetë vetë. Ti do të bëj problem jo absolut. Ti na di çfarë do të bëj. Sa ti po li të të bëj të vazhdo dhe me emocionet që ke. Për shembull, para mendoj në një moment të aktuar veten, sikur jeni një mal shumë të lartë, po themi në Everest, edhe përballë teje është duke u rrokullisur, duke ardhur një guri stërmat. Në këtë rast, po themi gur janë problemet, ndarjet, problematikat, mendimet negative, emocionet caktuara, apo jo. Dhe mendon në këtë moment që kur ti të gardhur për ballte. Lind ti dhe thosh, çfarë do bësh? Në këtë rast do ta lëm gurin qytesi, pra problemet do vinë, të shkojmë, do vinë përsëri, do shkojmë përsëri, pra jeta është e mbushur me emocione të ndryshme, kemi një konglomerat emocionesh, kemi njerëz që vinë edhe ikin jetën tonë. Pra, marrëdhëniet janë shumë të rëndësishme, relacionet janë shumë të rëndësishme, por ajo që mbetet jemi ne, bashkë me emocionet tona, me përballjet tona dhe me çdo gjë që ne na karakterizon. Pra, secili prej nesh është i veçantë dhe me një kapacitet pafund nëse ulemi ta njohim veten. Dhe sigurisht terapia me profesionist, me psikolog, psikoterapi ndihmon absolutisht shumë, sepse gjatë terapive, çdo individ absolutisht ka qasje caktuar e cili trajtohet dhe normalisht e njeh vetveten, përballet me të kaluarën e vet dhe si rrjedhim, po themi në thojza, ulet me këmbë tok dhe jeton ditën e sotme, sepse nga eksperjenca një dhe nga eksperjenca në punë me pacientë shoh që 95% e njerëzve është e fokusuar tek e djeshmja dhe tek e nesërmja. Paralelisht janë dy kohë që ne nuk i sigurisht nuk i kontrollojmë dot as në mendime, jo më në veprime. Dhe shumë e rëndësishme që ne të jemi mindful dhe të jemi tani këtu dhe të fokusuar në ditën e sotme. Kjo është shumë e shëndetshme.
Thash edhe në fillim të bisedës së bashku, përdoret shumë shpesh ajo shpreha që më duhet një periudhë për ta haruar këtë person, ose duhet të kaloj një kohë për të haruar. Sa realisht është e vërtetë kjo shprehje? A haron zemra, le të themi kështu, në fjalë, apo bëhet një zavendësim dhe një kapërcim tjetër tek personi nga ndarja dhe më pas fillimi i jetës vetëm dhe më pas ndoshta lidhja e ardhshme kështu me radhë? Atyre, unë personalisht jam shumë confident dhe i besoj shumë mendjes. Mendja shumë e rëndësishme sepse çdo gjë sipas mendimit tim fillon nga të menduari. Është shumë e rëndësishme që kohë nuk ka, sepse asnjë gjë nuk është e përcaktuar në kohë. Që do thotë, asnjëri nuk mund të paramendoj se unë sot do ngrihem në mëngjes dhe nuk do kem asnjë lloj emocioni për partnerin apo partneren. Pra, është shumë e rëndësishme që mos i vendosim limite mendjes tonë, sepse automatikisht mendja jonë procedon në këto mënyrë. Procedon nga mesazhet që ne i japim. Nëse unë i jap një mesazh mendjes time, që unë normalisht duaj një vit, po marrim një shembull të harroj partnerin, normalisht emocionet drejtohen dhe po them interpretohen në këtë lloj mënyre. Por nëse çdo njeri do shikonte të zhvillonte veten e vet, ndoshta pa pritur, pa kujtuar, mund të nisi një tjerë, një jetë e re më falë, dhe mund të jetë shumë mirë, pra nuk ka një kohë përcaktuar. Si çdo gjë tjetër, asgjë në jetë nuk ka një kohë përcaktuar. Thjesht këtë kohën, limitin e ja vendosni vete, sepse janë pritshmërit ato që ne, si thua, na lëndojnë më së shumti. Ose si thua, ndoshta e ka ndodhur të gjithë, dhe një ditë bukur, zgjohet në mëngjes dhe nuk ndjen asgjë për dikë, që ndoshta ka pasur edhe një lidhje të konsoliduar. Pse ndodh kjo? Ndodh sepse emocionalisht në një mënyrë apo në një tjetër ne jemi shkëputur nga ky individ dhe ajo që bën të veçantë individin në syrin tonë janë emocionet. Ai idealizimi që ne e veshim këtë njeri. Sepse po ta mendosh në një moment që nuk ka asnjë lloj emocioni, ai apo jo duke njerëz shumë të zakonshëm për ne. Pra unë mendoj që këto emocione në momentin ndarje njeriu duhet t'ia veshë vetes tij. Pra duhet të ketë prioritet veten e tij. Sa është i rëndësishëm mos komunikimi me personin me cilën tashmë ka përfunduar lidhja? Atëherë, në fakt komunikimi është një nga gjërat më të rëndësishme, po themi në botë. Qoftë komunikimi psikologjik, fizik, është tepër rëndësishëm, pra po themi është një rregullator i çdo gjëje. Në çdo aspekt të jetës, në psikologji, në mjekësi, në politikë, në shkencë, kudo. Pa komunikim nuk ka rrugëzime dhe nuk ka jetë, mendoj unë. Nuk ka vazhdimësi. Për sa i përket mos komunikimit pas një ndarje të caktuar, edhe në këtë rast mendoj që individi duhet t'ia kursejnë vetes edhe këtë mendim, të komunikosh mos të komunikosh. Kjo varet nga individi shumë personale. Qofse dikush do të ecë përpara, unë nuk këshilloj që mos të presiononi dhe mos të sforconi veprimet e partnerit apo si thua vetes tuaj. Këtë gjëra shprehen që thonë inatin e darkës lëre për mëngjes dhe inatin e mëngjesit lëre për darkë. Pra, kjo shprehje nuk është tonkot. Ka një kuptim, ka një thelb në bazën e saj. Çfarë do thotë kjo? Ti jemi gjithmonë predispozuar në momente që kemi përfunduar një marrëdhënie me dikë, jemi predispozuar që jemi të mërzitur, normalisht kemi disa emocione të cilat ndoshta na bëjnë të themi dhe një fjalë më shumë. Më kupton? Dhe është shumë e rëndësishme që t'i lëm kohë vetes dhe personin tjetër, por sidomos vetes, duhet t'i lëm kohë vetëm vetes tonë fillimisht që të kuptojmë nëse ky individ është apo nuk është për ne, si thua, është i denjë për të vazhduar ditët në vazhdim dhe për të shpenzuar kohën tonë. Gjithmonë themi që data e komunikimit është shumë i rëndësishëm, sa janë të afërmit dhe shoqëria të rëndësishëm për këtë periudhë për personin i cili po përjeton ndarjen. A duhet të qëndrojnë afër, a duhet gjithmonë ndoshta të flasin ose të jenë aty ose duhet t'i lënë edhe këta një hapësirë personit? Absolutisht, kjo është nga temat, si thua, nën temat më të rëndësishme që hasim të rinë ditët e sotme, sepse pa diskutim ndarja është një fenomen shumë e rëndësishëm. Pa diskutim, ka dhimbje, ka emocione të caktuara, ka simptoma të caktuara. Pra, secili individ është i ndryshëm dhe e përjeton në mënyra të ndryshme. Çfarë ndodh? Ekzistojnë individ të cilët duan të rrinë në vetmi të plotë, ekzistojnë individ që kanë nevojë të shprehen, të flasin, ekzistojnë individ që
si thuash, janë shumë social, shumë të integruar dhe këtë të ndarje kalojnë më thjesht. Por ama, është shumë e rëndësishme, si në një ndarje, apo dhe në, si thuash, argumentat ndryshme, familje, shëshiria, bëjnë, luajnë një rol, më falë shumë të rëndësishme. Qa dhe thot kjo? Jo gjithmonë, kur jemi mirë, tani më ne dim që, ok, mund të përballojmë çdo gjë vetë, por ka momente kyçe të caktuara në jetën e njeriu dhe që shënjojnë shumë në jetën e njeriu, që sigurisht familja luan një rol të rëndësishëm, decisiv, familja, më fal, shoqëria po ashtu. Sigurisht ka nga ato ditët, unë ti cili do person, është shumë e rëndësishme që çdo njeri të kalojë të hapësirë kohë cilësore me veten e tij, pra të reflektojë, të peshojë, si themi, argumentat e kësaj të kësaj ndarje, por luan një rol shumë të rëndësishëm. Dhe unë këshilloj familjar, shok, shoqe, shoqëri, pra në momentet e caktuara duhet të rrini afër personave që kanë kaluar një ndarje apo dhe një sëmund, çfarë, po themi një moment vështirë. Nuk ka rëndësi se çfarë është ky moment i vështirë. Jemi duke afruar fundit të bisedës, mirë po shpeshherë, pjesa më e rëndë e ndarjes është e momenti që në regull nuk do të mdoj askush si kur që më ka dashur këj person, nuk do të gjej një person në të ardhmen, një këshill nga ju si një psikologe për gjitha ta që për momentin përjetojnë ndarjen ose do të përjetojnë edhe ta kenë këtë këshill për jetën cilën një pret në të ardhmen, për ditën e nesërme. Okay. Atëherë, kjo është një pyetje që në pamjet e parë është një pyetje shumë e thjeshtë, por nëse do ta shikojmë me ullësi dhe do analizojmë, është një pyetje e cila shënjon shumë, po themi, në mendjen e çdo njeriu që e dëgjon. Normalisht, për sa i përket këtij argumenti, pra ndarjes, është shumë e rëndësishme që njeriu ose si thuash të fokusohet tek vetja. Mesazhi vetëm që unë jam për gjithë njerëzit, fokusoni te vetja, zhvilloni veten tuaj. Sepse në një të ardhme, askush nuk e di çfarë ndodh nesër, pra shumë e rëndësishme, ju do ta kuptoni vetë nëse dikush në jetën tuaj është po kemi shpirti juaj binjak apo dikush që ju plotson. Ja u them me siguri 100% që absolutisht do gjeni në jetën tuaj njerëz të rinj, njerëz që do të jetesin vjen në vazhdimësi me ju. Pra në jetë njeriu ka nevojë të jetë i suksesshëm dhe për të qenë i suksesshëm ai duhet të jetë të shoqërohet me njerëz që janë të suksesshëm dhe pa diskutim njerëz që kanë të njëjtin mindset me ta. Dhe absolutisht energjia e këtij apo e këtij personi kuptohet që në momentet të para të njohës. Pra absolutisht nuk ka pushtim që secili në një moment caktuar do gjejë si thua, partnerin e jetës, partnerin e jetës, dhe ajo që unë duat si thua, nënvizoj të fundmi, është fakti që shumë ditë që si thua, krijoj familje, të lidohen, por ju lutem të kujdes, e kam për të rinë që akoma nuk ka krijuar një familje, mos kërkoni të jeni një burr apo grua, bashkëshort apo bashkëshort, kërkoni të gjeni një shoqë jetë, një shoqë jetë. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse të gjesh një shok janë dy gjëra të ndryshme nga të gjesh një bashkëshort apo një bashkëshorte. Pra, gjeni shok apo jetë. Pra, gjejmë shok apo shoqe jetë për me cilin ose me të cilin mund ta kalojmë jetën dhe mund ta përballim çdo sfidë. Unë ju falenderoj shumë zonja Metushi për gjitha këto këshilla. Faleminderit ju, ju uroj një ditë këndshme. Faleminderit edhe ne juve.